Bashi me ndonë që Alia Çaja ka thënë papës nga e kshardën? Shiko, bashi pisedimi aty, duket qartë azi që aji është rëfyr. Ka ndonjë 2 orë? 2 orë ca. 2 orë ca, rojet e sigurisë nuk pranonin që papat qëndronte pa një roje sigurie në qeli, aji kërkoj të dalin jashtë dhe ka qëndruar vetëm për vetëm e të me derën e qelisë mbyllur. Këto janë pami dhe para. Bëri aktin e rëfimit drejt për drejt, në të? Dy orë. Dhe papa premtoj që rëfimin e ti nuk da tregon dhe kur dhe e mori me vete. Ndoshta ekziston në një dokument, po nuk është bërë kur publikën. Po, mundet.